Njëri për sërisë bashku, në këto qasë do doja të lidhëshim direkt me Selinë e Partisë Socialiste, aty ku na pret edhe zonja Berina Gjulameti. Faleminderit zonja Gjulameti. Faleminderit ju për ftesën. Dita e sot me një ditë me shumë angazhime, sidomos pas një mbledhje të rëndësishme të mbajtur në Partinë Socialiste. Mbledhja e kryesisë ku flitet për zgjedhjet lokale. Nëse ne mund të na zbuloni disa nga detajet e kësaj mbledhje të mbajtur nga kryeministri edhe kryetari i Partisë Socialiste Edi Rama. Atëherë, sot patëm një mbledhje të radhës të kryesisë Partisë Socialiste, ku diskutuam disa nga objektivat që kanë bënë jo vetëm me pjesën e zgjedhjeve lokale, apo për gatitjen e strukturave për zgjedhjet lokale, por në mënyrë të posaçme për atë çfarë është komunikimi me qytetarët edhe me strukturat për vështirësitë që do të ketë ky dimër dhe jo vetëm, por pashu dhe të gjitha efektet që ka patur lufta në Ukrainë dhe pjesa e inflacionit si një pasoj e luftës në Ukrainë. A çfarë u diskutua është dhe pjesa e detyrave që i lindin qeverisë shqiptare për të marrë pavarësisht faktit që çfarë ndodh në një vend që nuk është shumë larg prej nesh, po sjell pasoja në të gjithë Europën dhe çfarë Europa duhet të përballë dhe pashu dhe Shqipëria dhe në mënyrë të posaçme çfarë qeveria shqiptare duhet të bëjë për të përballur me këto lloj pasoja, për pjesën e rritjes së çmimeve, se si do duhet të subvencionojë familjet shqiptare, si duhet vijojmë përsëri të mbështesim të gjithë familjarët shqiptarë nëpërmjet subvencionimit të energjisë, dhe jo vetëm për të vijuar më tutje me ato çfarë janë efektet e indeksimit të pensioneve, si një prej masave të marra për të ulur sa do pak efektet negative të asaj çfarë ndodh nga ndërhyrja apo agresioni rus në Ukrainë. Dhe ndër të tjera, dhe se si do duhet komunikojmë më mirë me strukturat edhe me pjesën e asaj çfarë është bërë me një lloj të themi ballafaqimi të çfarë arritjeve ka patur pushteti vendor në çdo bashki, çfarë një lloj llogaridhënie mbi çfarë në këto 3 vite e pak tashmë kryetarët e bashkive bashkë me ekipin drejtues të këshillave bashkiake kanë qenë sa më afër qytetarëve apo në shërbim të qytetarëve dhe për të riparë dhe njëherë se cilat duhet të jenë prioritetet që duhet kemi në vijimsi. Cilat janë ato bashki ku ndoshta ka nevojë më tepër për ndërhyrje nga Partia Socialiste, të paktën nga mbledhja që patët, cilat mund të jenë ato bashki që kanë zhgënjur me punën e bërë deri tani? Jemi në një moment të një analize të plot mbi punën që kanë bërë kryebashkiakët socialistë në këto vite, por në anën tjetër në një moment për të parë se kush do të jetë alternativa më e mirë e Partisë Socialiste për të qenë në krye të bashkive për sa i përket zgjedhjeve vendore dhe për të parë se si sa më afër qytetarëve. Ndërkohë në anën tjetër ajo gjë që ne duhet bëjmë është jo vetëm pjesa e çfarë është bërë në pjesën e ndërhyrjeve infrastrukturore, në pjesën e projekteve shumë të rëndësishme, por gjithashtu ka qenë një mandat jo pak i lehtë ose më saktë themi një mandat tetë i vështirë për shkak të gjitha atyre krizave që ka kaluar Shqipëria, sepse kriza që nuk janë tërësisht shqiptare, por që kanë patur ndikimin në Shqipëri patjetër, siç ka qenë pandemia, pa ashtu me pjesën e tërmetit, çfarë kemi bërë dhe çfarë do duhet bëjmë më shumë për gjitha ato që janë familjet më vulnerabël. Kështu që në këtë aspekt në çdo bashki po bëhet një analizë mbi pjesën e arritjeve ose më saktë të themi një lloj bilanci të arritjeve dhe çfarë do duhet bëjmë më mirë. Jemi ende larg nga të dalit në emra konkret mbi ato që duhet ndryshuar dhe atje ku duhet vijojmë përsëri në mandatin e tyre si kryebashkiak. Por mbi të gjitha unë besoj që shumë tepër e rëndësishme jo emri një kryetari bashkie se sa ka të bëjmë atë çfarë qytetarët presin nga ne. Sot qytetarët shqiptar presin që qeveria shqiptare pavarësisht vështirësive bashkë me pushtetin vendor, pavarësisht një inflacioni i cili është inflacion lufte dhe që nuk ka të bëjë fare me atë çfarë ka ndodhur në Shqipëri, por ka të bëjë me agresionin dhe me atë çfarë një nga po themi njerëzit që sot Vladimir Putin, që sot është një drejtues i një shteti të caktuar, por po i ngjan shumë më tepër atyre që kanë shkaktuar viktima pafund diktatorët e dikurshëm që kanë shkaktuar viktima pafund. Sot ka bërë që e tërë Europa të përballet me një epokë të jetë rrezikshme dhe që çfarë duhet bëjmë ne si qeveri shqiptare së bashku me pushtetin vendor për të qenë tek familjet që janë më vulnerabile, ato që preken më shumë nga rritja e çmimeve, ato që preken më shumë nga energjia elektrike, nga kriza e energjisë, dhe kjo ka shumë më tepër rëndësi se sa emri përkatës apo alternativa që ne do t'i japim. Ne kemi treguar që e kemi marrë me shumë seriozitet gjithmonë pjesën e alternativa po kandidatëve që do të ofrojmë për të drejtuar
61 bashkitë e vendit, që në këtë aspekt do të punojmë edhe më shumë për të gjetur njerëzit e duhur. Kur do të zyrtarizoj Partia Socialiste emrat konkret, të cilët do të kandidojnë në zgjedhjet e ardhshme dhe diçka që do doja ndaleshin përpara se të kalojmë në çështje të tjera, po për ta mbyllur me zgjedhjet lokale. Vetë kryeministri sot tregoi se nis puna për zgjedhjet lokale zyrtarisht, me anë të një postimi në rrjetet sociale, po dhe një deklaratë pas mbledhjes së kryesisë. Diçka që mediat kanë mësuar dhe kuptojnë nga deklarata të bëra nga eksponentë të Partisë Socialiste, po dhe vetë kryeministri, është se ka disa emra që do të rikonfirmohen si kryetar bashkisht, siç është rasti i zotit Veliaj, por ka edhe emra të cilat kanë lënë deri diku të pakënaqur Partinë Socialiste me punën e kryer, duke u referuar këtu ndoshta pse jo Bashkisë së Vlorës dhe zotit Dritan Leli. A keni nisur të diskutoni në Partinë Socialiste për emra konkret që mund të zëvendësojnë një pjesë të cilët nuk do të përsërisin detyrën e tyre, për shembull në Vlorë? Atëherë, eksaktësisht ka pasur dy takime më parë se të kishim në kryesinë e Partisë Socialiste një diskutim për të gjithë planin apo projektin që ne do të kemi në vijim për të patur takimet hapura në të 61 bashkitë e vendit, dhe këto dy takime kanë qenë pikërisht mbi llogaridhënien që kryetarët e bashkive të vendit kanë patur përpara një përfaqësie të sekretariatit dhe të kryesisë Partisë Socialiste dhe pashtu së bashku dhe me ministrat mbi të gjitha çfarë kanë qenë premtime dhe realizimet e punës së tyre, por në bashkëpunim me atë çfarë kanë qenë projekte madhore të qeverisë shqiptare. Dhe në bazë të këtyre dy takimeve kaluam në ditën e sotme ku diskutuam se cila do të jetë faza tjetër që ka të bëjë me atë daljen dhe diskutimin konkretisht në terren për të parë realisht se çfarë ka ndodhur dhe sa qytetarët janë të kënaqur me atë çfarë ka bërë. Prandaj vazhdoj të them që nuk ka rëndësi emri se sa ka rëndësi çfarë qytetarët presin. E kemi thënë gjithmonë që ne do të kemi alternativë më të mirë dhe për këtë arsye po vazhdojmë me takime për të arritur që të kemi alternativat më të mira përballë atyre që sot është një opozitë që edhe pse e përçar, prapë po arrin të çojë drejt një izolimi tjetër të kësaj opozite përkundrejt Europës. Unë vi nga një takim në Strasburg, po ashtu kemi patur takime edhe mbi çfarë ka ndodhur me pjesën e agresionit rus dhe se si është përshkallëzuar agresioni rus, po ashtu se si është kërkuar nëpërmjet raporteve të caktuar që të kemi qëndrime që na ndajnë nga ajo çfarë ka ndodhur me drejtuesit e shtetit rus, pashu Federatës Ruse, pashu na kemi kërkesa nga faktorët ndërkombëtar se si ne duhet distancohemi, ndërkohë shikojmë në bazë të atyre që keni edhe keni përcjell në media, se çfarë ka patur opozita e bashkuar dje, de facto apo de jure, sepse nuk di se si duhet ju drejtohem, dhe kjo është një fatkeqësi shumë e madhe. Ajo çfarë ne presim sot është që të kemi opozitën një alternativë të qeverisës, qoftë qendrore, qoftë lokale, dhe pashu kemi një qeverisje e cila është përkundrejt kërkesave të qytetarëve shumë më tepër se ca emrat individuale. Nuk di se si të drejtohem thatë për opozitën, po cilës opozitë do t'i drejtoheni zonja Gjyla Meti për të arritur votat për amnistin fiskale, sepse është një opozitë e ndarë në disa pjesë, siç thatë ju. Ne i drejtojmë asaj opozite që është opozita zyrtare në Parlamentin Shqiptar. Pjesa tjetër i takon atyre që të zgjidhin problematikat që kanë, edhe pse shpresoja shumë që të kishim një zgjidhje shumë më të shpejtë nga ajo që po kemi, dhe ndërkohë në anën tjetër jam e bindur që qytetarët shqiptar që kanë sa do të kenë qenë që kanë votuar për ata duan që të shikojnë në Parlamentin Shqiptar një opozitë që nuk merret me veten, por që merret për të bërë më llogaridhënse qeverinë. Kështu që në këtë aspekt unë besoj që për çfarë janë çështjet që na bashkojnë, ne do të flasim opozitën, do vazhdojmë të ngrejmë murat e komunikimit dhe mënyrë të tillë për të arritur dhe të realizojmë ato që janë çështjet e interesit kombëtar. Amnistia fiskale është një nga elementët për të cilët kemi diskutuar rregullisht. Është shumë e qartë dhe shumë e mirë detajuar çfarë ndan nga pjesa e burimeve të financimit ose themi burimeve të ardhurave më mirë që nuk kanë të bëjnë me të gjitha ato aktivitete kriminale, sepse ato nuk mund të amnistohen. Do të kemi takime të tjera dhe besoj të pashu edhe në media për të sqaruar më tutje për te asaj që ka bërë kryeministri, për te asaj që ka bërë ministra e financave apo edhe në komision të ekonomisë, për të detajuar se cili është ai projekt ligj që flet mbi amnistin fiskale. Ne jemi një shoqëri e cila ka një numër shumë të lartë emigrantëve në botë. Dhe po ashtu e dim fare mirë se si janë larguar nga Shqipëria dhe nëse kanë patur dokumenta apo jo,
dhe sa të vështire kanë patur për të kaluar të gjithë ardhurat e tyre nga punë e pastër dhe dua ta theksoj këtë, nga një punë e cila nuk lidhet me aktivitete kriminale, sepse ato janë para të cilat nuk mund të amnistohen kur, dhe të kalojnë në pjesën e të gjithë kanaleve zyrtare. Ndërkohë një ekonomi e cila që ka patur një nivel shumë të lartë i formalitetit, përsëri ka një moment dhe nuk jemi rasti vetëm në botë, ka plot vende të tjera dhe kur kemi patur diskutime mbi projekt ligjin, po do të kemi përsëri, të cilat e kanë bërë amnistin fiskale, ka patur dhe më parë amnisti fiskale në Shqipëri, për të arritur që ne të kalojmë sa më shumë në pjesën zyrtare apo në kanalet formale të ekonomisë. Dhe kjo i shërben si një boost të ekonomisë shqiptare, po jep mundësi dhe gjithë atyre që kanë bërë punë ndër vite në emigracion apo në Shqipëri, por që nuk kanë arritur të deklarojnë të ardhurat e tyre, ti deklarojnë. Do ta bindin zotin Ali Beja i këto detaje të rëndësishme që ju thoni për amnistin fiskale për ta votuar? Mendoni? U shpresoj shumë që të mos kemi ndasi përsa i përket atyre që janë në interes të shumë qytetarëve pa ngjyrime politike. Kur flasim për ligje të tilla, nuk flasim për ligje që funksionojnë për njërën palë apo për palën tjetër, por janë ligje të cilat funksionojnë për gjithë ata që janë të interesuar. Është një lloj projekt ligji që do të na ndihmoj shumë për të arritur që të kemi një ekonomi shumë më formale dhe pashu për të formalizuar një pjesë të mirë të ardhurave të gjithë atyre që jetojnë jashtë. Ju falenderoj shumë Zoja Gjylameti për ndryrjen në program dhe për lidhjen direkte nga Selia Parti Socialiste. Faleminderit.